Komuniteti rom në Fier ndodhet në kushte ekstreme ekonomike. Me asnjë person të punësuar, ata jetojnë kryesisht nga 2 kurora në një banesë të vogël. Romët në lagje e Ndrizë të komunës Qendër tregojnë se të vetme të ardhura kanë ndihmën ekonomike prej 2000 lekësh dhe e kanaçet që mbledhin koshave të mbeturinave, ndërkohë që mundësitë për të shkolluar fëmijët i kanë pothuajse inekzistent. Një guzhi, një dhomë. Po çunin e kam martuar, ka 6 fëmijë. Unë 3 me gjithë një jetim. Të ardhura s'kemi? Po. Ku ta tregojmë? S'kemi të ardhura. E dërkojnë fëmijët atje i vrasin kalamajt. Vjen blet në kanaçi hambuk. Me kanaçe. Me kanaçe, sa mund të nxirrni në ditë? Në ditë marrim 3000 lekë, 1500, herë fare pa lekë. Si ura e ku do të në kam edhe jetimet në shtëpi. Atë 97 ti kam, unë kam jetimet, 6 jetimet ti kam në shtëpi. Ata janë pa banesa. Problemi më i madh për komunitetin rom mbetet strehimi, arsimimi i fëmijëve dhe punësimi. Kam shumë jetim. Kam 6 veta jetim, nuk e baballoj dot. Çojmë në shkollë, s'kemi lek të blejmë libra për fëmijë, s'kemi të blejmë rroba për fëmijë, të shkojnë lakurit. Pa kuput, pa gje, as nën, as papa, me qashë ku nuk ushtje dot. Pas një të ardhur dhe përkraje nga shteti, banorët të Romë thonë se ndihen të diskriminuar, dhe kjo për ta sjellë vështirësi në integrimin në shoqëri.